Në grupin e punës për krijimin e Akademisë Politike, bashkë me mua dhe sekretarët e rinj, do të jenë profesor Servet Plumbi, profesor Eten Bruka, Lindita Nikola, Ditmir Bushati, Arbër Mazniku, si e disa konsulent shqiptarë dhe të huaj. Akademia Politike do të jetë shkolla e mendimit politik. Të këti dhe të breza Partisë Socialiste. Vetë atyre të smajtës demokratike, europian. Dhe tyre sekretarit përgjishën Partisë Socialiste dhe mbulojt Damian Gjiknuri. Dhe kërkoj nga gjithë që ta kuptonin shumë qartë se unë kam vlerësimin më të madh për punën e përkushtuar që ka kryer Taulant Balla në këtë detyrë. Duke mbajtur pa u ankuar asnjëherë dy kunguj të rënd në një sjellje dhe për më tepër një periudhë të jashtëzakonshme për kuvendin e Shqipërisë mes pandemisë dhe marrëdhënies opozitare. Por të pasur sukses në këtë projekt të ri ambicios të rilindjes dytë Partisë Socialiste. Këto dy kërkesa kaq të rëndësishme nuk mund të mbahen dot nga njëri person. Jo sepse përgjegjësia e kryetarit të grupit gjatë këtij mandati duhet të jetë e fokusuar në rritjen sasiore, por dhe cilësore të aktivitetit politik të deputetëve, jashtë sallës kuvendit, në zonat zgjedhore, në Kosovë dhe në marrëdhëniet ndërkombëtare, apo qoftë sepse puna e sekretarit të përgjithshëm do të kërkojë shumë orë pune gjatë javës në të gjitha qarqet dhe hapësirat shoqërore të Shqipërisë. Në krahun e djathtë për organizimin apo më saktë riorganizimin e partisë, sekretari organizativ do të jetë Blendi Klosi. Çka sjell në krye të punëve të përditshme të partisë, dy nga drejtuesit më të suksesshëm që të qarqeve në disa zgjedhje. Eksperjenca, vullneti, aftësia organizative të cilëve nuk vjen dyshim. Partia Digjitale Socialiste mbetet ende një projekt shumë larg sqenie i përfunduar, i cili duhet marrë me seriozitetin më të madh nga të gjithë, si një nga mjetet e reja të kësaj kohe, që kjo parti duhet me patjetër të ketë në dispozicion pikërisht për të rritur cilësinë e jetës së saj të brendshme politike dhe impaktin e saj në jetën publike të vendit. Rolin e sekretarit të ri digital të partisë do ta marrë Etienne Xhafa, i cili duhet besoj se ka ambicien e vullnetin për të na dhënë një provë bindëse për parimin në këtë drejtim, bazuar edhe në një eksperiencë të mëparshme për sa i përket organizimit digital, shumë kohë më parë. Burimet njerëzore të partisë janë një tjetër sfidë për të fituar. Në kushtet kur pas kaq vitesh nuk kemi arritur dot të kemi një departament burimesh njerëzore, siç kanë të gjitha organizatat e mëdha, siç kanë të gjitha partitë e mëdha, siç kanë të gjitha ndërmarrjet e mëdha. Dhe kemi deri te boshllëqe të dënave, gjëja më elementare. Dhe jo pastaj të kemi një politikë mirëfillt, trajtimi e zhvillimit të burime njerëzore. Prandaj unë duhet besoj se Anila Denaj është njeriu i duhur për ta marrë përsipër të sfidë të re, edhe për eksperiencën e saj të mëparshme me burimet njerëzore, edhe pas një pune të mirë, qoftë në krye të dikasterit të financave, qoftë në fushatën e saj të parë elektorale. Duhet besoj po ashtu se Etilda Gjonaj është njeriu i duhur për të marrë rolin e sekretares gruas në Partinë Socialiste. Duke vënë dispozicion të pjesës më të mirë të partisë, grave, gjithë eksperiencën e saj i aktivistën në shoqërinë civile, po edhe në dikasterin e drejtësisë, ku Etilda është përpjekur të jetë ndër tjera dhe një avokate e zëshme e grave dhe vajzave, prekur nga dhuna në familje sidomos, po jo vetëm. Romina Kuko, e cila prej vitesh, qoftë organizatë ndërkombëtare dhe qoftë zëvendëse e brendshme, ka krijuar një eksperiencë dobishme bashkëpunimi me partnerë ndërkombëtar, nga tjetër ka treguar gjithmonë gatishmëri në angazhimin me partinë në bazë, do të jetë sekretare e re e marrëdhënieve me jashtë Partisë Socialiste.